Flash në Top Albania Radio. Arrestohet njëri i cili u kap në flagrancë për lidhje të palishme të energjisë elektrike. Mos e kapën vetikun. Po tani pa Top Albanian nuk rrihet. O në burg, o me Top Albanian. E paskan mbetur ende trima. Dal, policia! Dal në shqen, dal! Unur, unur! Mos, besnik! Besnik? Ti? Si ka mundësi? Po policia! Kishin dali me arestu ata si rilidin energjin. E lidha të rajoni policis. My veins are blue and connected. Every single bone in my brain is electric. Pushojnë nga puna 200 punonjës të një komisariati në kryeqytet për shpërndarje të palishme të energjisë elektrike. Top Albania Radio.